fakt ditën e sotme në orët e para të mëngjesit, punonjës dhe administrator të Transportit Publik në qytetin e Korçës janë mbledhur në protestë duke kërkuar pikërisht rifillimin e punës. Por gjatë kohës kur protesta ka qenë duke u zhvilluar, ka dalë një komunikim edhe Ministria Manastirliu, e cila është shprehur se do të hiqen kufizimet për transportin publik. Komunikimi i saj në fakt është mirëpritur nga të gjithë pjesëmarrësit në protestë, duke sjellë reagime pozitive nga ana e tyre. Ata kanë deklaruar se kjo në fakt ka qenë pikërisht edhe kërkesa e tyre kryesore, rifillimi i punës në një kohë sa më të shpejtë, ndërsa janë shprehur se bien dakord me të gjitha kushtet e zbatimit të protokollit të sigurisë. Pra ata kanë rënë dakord që të zbatojnë protokollin e sigurisë, mjaftojnë që të rifillojnë punën. Sipas vetë fjalëve të punonjësve të Transportit Publik, por edhe administratorëve, mbyllja e Transportit Publik nga data 12 mars dhe deri ditën e sotme sigurisht në fakt që ka shkaktuar humbje të konsiderueshme financiare, por kjo për fat të mirë nuk do të reflektojë në rritjen e çmimit të biletave, sepse sipas tyre do të vijojnë të jenë po të njëjtat çmime se kundër kanë qenë edhe përpara mbërritjes së pandemisë në vendin tonë. Ai dhe në qarkun e Korçës në fakt operojnë rreth 150 mjete të transportit ndërqytetas, të cilët presin që ditën e nesërme të rifillojnë nga puna, duke rikuperuar kështu ndoshta disi edhe humbjet e konsiderueshme që janë shkaktuar gjatë periudhës kur aktiviteti i tyre ka qenë i pezulluar. Ka qenë në fakt një protestë paqësore, një pjesë e protestuesve kanë qenë të pajisur me maska dhe doreza, por ka pasur dhe nga ata të cilët nuk i kanë pasur maskat apo doreza. Ndërkohë sa i përket distancimit social, në një protestë ku edhe numri i pjesëmarrësve ishte i konsiderueshëm, sigurisht që kjo pjesë le për të dëshiruar. Megjithatë, edhe pse një protestë paqësore, sërish ka pasur shoqërime, sepse janë shoqëruar në fakt 3 persona, të cilët kanë qenë edhe organizatorët e protestës. Burime nga policia bëjnë me dije se 3 këta persona janë shoqëruar, sepse nuk lejohen në fakt ubime për kohën në të cilën ne ndodhemi, dhe kjo ka qenë arsyeja e shoqërimit të këtyre 3 personave. Gjithsesi pritet të kryen procedurat përkatëse dhe bëhet me dije se këta persona shumë shpejt do të jenë të lirë. Nga ana tjetër, burime nga Bashkia e Korçës sa i përket transportit brenda qytetit bëjnë me dije se ende nuk ka një komunikim zyrtar nga ana e ministrisë, pra nuk ka një shkresë zyrtare për të rifilluar punën. Kështu që sipas Bashkisë së Korçës, transporti në qytet vijon ende të jetë i pezulluar deri në një njoftim zyrtar. Mirë, ndjekim pak edhe ato se çfarë është thënë sot dhe do të rikthehemi për të kuptuar se si do të zbatohen pra distancat dhe sa të gatshëm janë, sepse kjo sigurisht do të varet në të dyja palët, si nga ata që ofrojnë shërbimin e transportit edhe ata që do ta frekuentojnë. Kërkojmë me çdo kusht hapjen e transportit publik. Si prefektura e qarkut Korçë, në autobusat që jemi sot aktualisht që punojmë në linjat interurbane, kërkojmë që kysh nesër të hapet linja, se kemi arritur qarku Korçë, kemi arritur në atë gjendje të atillë që sot aktualisht jemi në fund. Ne jemi sot këtu për të bënë një apel qeverisë shqiptare që ne si transport ndërqytetas i Shqipërisë, që jemi më të parekurit nga të gjithë, duhet që të fillojmë punë me parametrat që na nxjerr Komiteti Teknik i Shëndetësisë e Ministrisë së Shëndetësisë. Do me thonë, shkurt e sati, ne kemi ardhur këtu për të fillu punë në një kohë që edhe pandemia mbaroi, afati ligjor i nxjerr me ligj nga Parlamenti shqiptar, që dhe ne të fillojmë punë, sepse punën tonë prej muesh e kanë bë të gjithë transportuesit e palishëm në Republikën e Shqipërisë. Veçanërisht do të thotë që transporti ndërqytetas është fusha e transportit më e prekur nga gjithë Shqipëri, në proporcion me transportin qytetas, me transportin rreth qytetas, është më i prekur. Për arsye sepse ata janë stabile në punën e vet, nuk i hyn kush në punën e vet, kurse neve na hyn gjithë. Dhe i kërkojmë qeverisë shqiptare që të vazhdojmë luftën të pareshtur kundrejt të gjithë transportuesit palishëm për ne që ne të bëjmë punën tonë dhe të marrim arrestin tonë, si jemi më të parekurt nga gjithë. Ka shku thika në palë, s'ku zban ma. Prandaj kërkojmë qeverisë shqiptare që ne të fillojmë punë. Ndërkohë, Gleda, presim dhe të mësojmë se çfarë do të ndodhë nesër me respektimin e këtyre masave, parë se sot ky grumbullim apo ky zë ngritur është shoqëruar edhe me persona të cilët do t'japin llogari, janë 3 shoqërime, sikurse presim që nesër të zbatohen rregullat ashtu siç duhet, çështja e distancës, apo mund të krijohen probleme. Paraprakisht se do ta ndjekim padyshim.
Sigurisht që këto janë informacione paraprake, edhe ne në fakt bazohemi vetëm tek ato çfarë vetë punonjësit edhe administratorët e transportit publik na janë shprehur. Ata kanë thënë se do të bien dakord me të gjitha kushtet e zbatimit të protokollit, janë në dieni të kapacitetit që duhet të jetë rreth 70%, ndërkohë që sipas tyre pasagjerët duhet të jenë të pajisur me maska dhe doreza, do të përpiqen për të ruajtur distancimin social brenda mjeteve të transportit. Megjithatë, pritet që ditën e nesërme të shohim se çfarë do të ndodh, edhe se a do të bien ose jo dakord me zbatimin e protokollit. Gjithsesi, fjala e tyre sot mbetet që ata bien plotësisht dakord me zbatimin e protokollit, mjafton që të rifillojnë punën. Në fakt ata nesër do të dalin në punë, do të vijojë pra transporti ndërqytetas dhe presim të shohim se çfarë do të ndodhi ditën e nesërme, nëse do të respektohen ose jo këto masa nga ana e punonjësve, por edhe administratorëve.